vesh, sepse viktimat kanë frikë të flasin e të tregojnë. Duke parë boshllëqjet në legjislacionin ton penal, pavarësisht ndërhyrjeve të shpeshta që janë bërë, në cilësinë e nënkryetare së grupit parlamentar Miqtë e Fëmijëve, në bashkëpunim me CRCA Albania, më datë 27 janar, kam depozituar në kuvend projekt ligjin për disa shtesa dhe ndryshime në kodin penal të Republikës së Shqipërisë. Projekt ligji që kërkon të trajtoj ligjërisht, duke zgjidhur një herë mirë, aspektet e marrëdhënies seksuale të fëmijëve nën moshën 18 vjeç me të rriturit, duke e sjell kodin penal në përputhje me kushtetutën, e cila në nenin 56 të saj sankcionon mbrojtje të posaçme për fëmijët. Kjo nënkupton se një person i rritur nuk mund të ketë marrëdhënie seksuale me një fëmijë nën moshën 18 vjeç. Po në këtë aspekt, kjo mbyll dhe hapësirën ligjore, ku kodi familjes lejon martesën e personit kur ka mbushur moshën 18 vjeç, ndërkohë sot, kodi penal i garantonte të drejtën një të rrituri të kishte marrëdhënie me fëmijë nën këtë moshë. Gjë që nga praktika është parë që kjo marrëdhënie është kthyer në situata shtrënguese, abuzuese apo dhe shfrytëzuese për fëmijët nën moshën 18 vjeç e kryesisht vajzat. Ndryshimet që ne kemi propozuar prekin nenën 100, 101 dhe 117 që kanë të mbëjnë përkatësisht me marrëdhëniet seksuale me të miturit, dhunën seksuale dhe pornografinë. Ne ndër propozimet që ne kemi bërë janë dënimi 10 dhe 15 vjet burg për cilin do të rritur që kryen marrëdhënie apo veprime me fëmijë nën moshën 16 vjeç. Dënimin me 30 vjet deri në burgim të përjetshëm në rastet kur vepra sjell zhdukjen, vetvrasjen apo vdekjen e fëmijës. Dënim me 7 deri 10 vjet burg të akteve si nxitja, shtytja apo manipulimi i fëmijës për ta shtyrë drejt marrëdhënieve seksuale dhe të tjera dispozita që kemi propozuar në projekt ligjin ton. Ndryshimet që ne propozojmë në ligj janë urgjente, nisur nga natyra e veprës penale, nuk mund të presim abuzimin e radhës që të kujtohemi për ashpërsimin e ligjit. Përmes këtij ligji të ri, kemi mundësi ta bëjmë më të sigurt mjedisin ku rriten fëmijët tanë, duke krijuar një front të reagimit qytetar, duke rritur ndjeshëm përgjegjësinë e familjes, shkollës dhe të gjithë të tjerëve. Fakti që po punohet për miratimin e kodit të ri penal nuk mund të jetë argument për ta shtyrë miratimin e këtij propozimi. Ndaj kërkoj futjen e tij në mënyrë të menjëhershme në procedurat e përshpejtuara parlamentare. Çdo vones në mos inkurajon u lë hapësirë abuzuesve të vënë në rrezik jetën dhe shëndetin e fëmijëve tanë. Ndaj që të mos jetë vonë nesër, është detyra jonë dhe përgjegjësia jonë të ndërhyjmë dhe të veprojmë sot. Faleminderit. Ishte kjo deklarata nga kryesia e kuvendit Erisa Xhixho. Të nderuar shikues, mbritëm në fund të edicionit.